Na përshëndetje. Si je? Mund të të bëj dy pyetje të lutem? Po. A mendoni se skllavëria është larguar totalisht nga ky vend? Ku është larguar me zemra? Nuk është larguar thua? Jo. Këtu po vjen sa më shumë, po vetëm po vjedhin, asgjë tjetër. Është e vërtet. Ne jemi nga një shoqatë iraniane, edhe po punojmë për iranianët. Domethënë që t'i riintegrojmë në Shqipëri, ato punojnë, janë shumë të rregullt njërën tjetrën dhe një pjesë të tyre Janë... Ne janë kemi punë për veten tonë, si do vinë ato? Po ne në na që ikim në Europë dhe na strehojnë, nuk është çik një lloj? Një lloj është, nuk themi ne se s'është një lloj është, po ne s'kemi punë për vete, janë të për klube njerëzit. E vërtet, e vërtet. Nëna pleqëri të mbar. Gjithë mirat. Rrofsh. Ju uroj shëndet edhe gjithë mirat që punoni. Faleminderit. Mirupafshim. Çifti përshëndetje. T'ju ndaloj dy minuta? No, yes. Okay. Thank you. Do futemi në përlulishte. Xhaxhi përshëndetje si je? Ke kohë dy minuta të lutem. E tre minuta. Ua, faleminderit, je shumë i sjellshëm. A mendon që është larguar skllavëria totalisht? Si? Skllavëria, mendoni që është larguar totalisht? Skllavëria. Po s'kuptoj fare nga kjo politikë. Skllavëri? Për arsye. Nuk është, nuk e kemi politike. E, Po si e politike, po çdo njeri ka hallet e vet. Është e vërtet. Po. Unë kam qenë në 2012-ën, Mm. që kam mush moshën me pensione që e kam ba katër gjyqe, katër gjyqe që i kam ba. Dy në Durrës, edhe dy të apelit Tiranës, edhe ka lanë në fuqi vendimet që kam marrë me urdhër ekzekutimi nga drejtoria e Durrësit, Mm. rrogën në zyrë të përmarimit nga 12 deri në 2016-ën që ja ka marrë zyre për përmarimit 4 milionë 800 mijë lek, edhe ata një rast që s'kam pasur avokatën, Durrësi më ka rrëzuar, kam shkuar me vendim gjyqit, nuk më ka pyet fare, e sigurime vate, masi ka bën llogarinë me gjithë avokatën edhe kanë rënë dako- dakord për rrogën, edhe ka ardhë dhe ka rrëzuar. Masi drejtoresha mori 500.000 lek edhe i pranoi vendimet e gjyqit, edhe i rrëzon 2015-ën. Nga 2013-a i rrëzon 2015-ën edhe lën vendimi ku kërkoshin gjobë. Që gjoba nuk e nuk e dha, edhe punën që kam punuar selator me patent gjatë gjithë Certifikum, periudhës, domethënë. nga nga 64 që kam fillu punë, edhe nga 73-shi e deri në 2003 pa u larguar nga puna, edhe një ditë se 27 26 vjet e 7 muaj i ka njohë libresa e punës, ku më kanë shuar në burg 10 vjet, Mm. edhe nuk gjem për dorat, ku i kanë pas me libresë. E vërtet. Ë, Është fatkeqësi kështu e që- madhe. Unë nuk di se që të bëj, unë kam besim, kam bërë 500 kërkesa, edhe më kthen me vendimin që ka rrëzuar gjykata datën 20, kur e ka rrëzuar gjykata që s'kisha avokaten, avokaten mund, më ka ardhur juristja e, e Durrësit edhe me që s'kisha avokaten, gjy, gjyqtari më tha mu tha, qa kërkon, qa kërkon ti? Kërkoj pensionin si mas vendimit Sa që gjyqit, më takon. që më takon. Mm. Mirë se të rregulloj unë, se s'kisha avokatën. Mm. I thash edhe letrën e avokatës që ka punë të veta, nuk vjen sot. Ju juriste si tha, çfarë Mm. qa kërkon ti të rrëzohet vendimi. Vendimin e kishin pranuar që morën Mm. 500 500 Mi lek. mijë lek të, të vjetra që i mori drejtoresha. Drejtoresha tash ti shkoj që kam ngel rrugëve që që rrëzohem nga njëherë nga mosha se po Mm. shkoj 78 vjeç Edhe ishin duke. që që plot në këtu. shëndet. Shkoj dhe drejtoresha, drejtoresha thot, të kam i dhënë pensionin e kategorisë ditë duke llogaritur punën time që marrën marrën 4 vjet, 2001-shin deri në 2004-ën, që si kanë pranuar këta vite, se i kam paguar si mas ligjit 2008 në katun 3, edhe më qojnë banor katun 3, kur unë jam banor i Durrësit, E me kuptoj. dokumenta, dokumenta të gjithë edhe të korrigjuar sigurimet e kombinatit metalurgjik që kanë qenë si mas ligjit shtetit, që kanë zeruar Mm. shteti, i qojnë katun të ri që ishin ajo 10 10 vjeçe që të pagu që janë zorë në atë Mm, ligj. Kur i kërkova këta pare, Masi nuk i pranutën vitet, a ka, ka maru ai lista, a djegur. O, po, po, fatkeqësi. Po, po mirë, po, po aty si ndrutën ta edhe i qotën, mm. e qa mund të llafosi? E vërtetë. Po, Unë të uroj shëndet. Gjithmonë kam besim te shteti, edhe kam punu e kërkoj mas ligjit shtetit. Dashtë Zoti do i marrësh. Të uroj shëndet. Kush, nuk e di. Të uroj shëndet. Shëndet. Po, po pyetja është inteligjente, duhet patur parasysh që skllavërinë e kemi njohur që nga Roma e lashtë, Roma antike, mm. po ashtu edhe në kontinentin afrikan, domethënë që ka qenë prezent. Duhet ditur që në vitet 1600-1700 në Shtetet e Bashkuara të Amerikës ishte skllavëria prezente, domethënë ku të bardhit udhëhiqnin të zinj, të zinj, domethënë për bujqësi, domethënë në përgjithësi dhe që atëherë domethënë filloi revolta e tyre pasi nuk e donin këtë shtypje ndaj të të, të zinjve, po ashtu edhe Luther Kingu, kandidati për president i SHBA-ve, pikërisht për atë arsye, domethënë u u eliminua fizikisht pasi siç e dini të bardhët nuk donin që të kishte një president zi, po, po edhe me Obamon pati disa fërkime që të mos zgjidhej president, domethënë vetëm nga ngjyra e lëkurës, domethënë, dhe mm. ishte diçka që ka ngel domethënë brez pas brezi skllavëria që është si një handikap për brezat pasardhës ndaj dhe lufta e klasave, domethënë, fillon nga epoka e lashtë e skllavërimit. Duhet patur parasysh tani që sot kemi një skllavëri moderne, pasi siç e dini femrat në Dubai ushtrojnë këtë skllavëri seksuale. Fatkeqësisht, po, fatkeqësisht. Edhe kjo është, domethënë, një fenomen i ri që ka rënë në sy kohët e fundit, domethënë që femrat i ushtrohen, domethënë, partnerit të saj, domethënë, të bëjnë ato që do partneri, domethënë, gjëra të paimagjinueshme, gjëra të dëmshme, domethënë, si për vetë femrën, po ashtu edhe për njerëzimin në përgjithësi, pasi siç e dini jemi në shekullin 21 dhe këta forma skllavërie, domethënë, duhet të marrin fund një herë për gjithmonë dhe kjo bëhet e ditur, domethënë, edhe në vendin tonë, në Shqipëri, domethënë, ku shumë sipërmarrës përfitojnë nga djersa e popullit, domethënë duke mos i deklaruar punonjësit, duke i lënë në zezë, duke u dhënë një shumë simbolike, domethënë 10.000 lekë, 15.000 lekë në ditë, domethënë edhe gjithë ditën lodhen e gjithë, edhe kjo është një formë skllavërie, domethënë, që është shfrytëzim. Është shfrytëzim, siç e the edhe vetë, po duhet patur parasysh që tani kushtetuta e ligjet në vazhdim e parlamenti, domethënë merret që në bazë të denoncimeve, kallëzimeve penale që e bëjnë në polici, domethënë, gjykata t'i merr parasysh prokuroria dhe t'i dënojë këto raste që të mos përsëriten më në të ardhmen, pasi është e dëmshme për të gjithë ne, domethënë, pasi sot ne jemi si vëzhgues, por nesër mund të jemi viktime e këtij rasti, dhe kështu që do vazhdojmë që të jemi vigjilent në këtë fushë. Okej, okay, shumë faleminderit, falenderoj. Mirupafshim. Ke kohë dy minuta të lutem. Po. A mendon që ekziston? Kaloj. A mendon po. që ekziston skllavëria në këtë vend? Iku, mbaroj. A, do ikim bashkë? Po, më ikim. Ku do ikim? Ku do ikim? Ku duash ti? Ku duash ja? Ngjitemi lart. Shkojmë ande. Hajde. Hajde, mirupafshim. Si je? A mendoni që ekziston skllavëria në këtë vend? Në fund që Ë? Minuta të lutem. A mendoni që ekziston skllavëria në këtë vend? Djali, përshëndetje, se po të shoh ka kohë. Po të bëj një pyetje. Mendoni që ekziston skllavëria në këtë vend? Pa merak se nuk del atje se të zë unë. Më mirë se ka problem unë se mm. se kam. Se po të shikoja që ku isha me atë zotëri. Skllavëria në çfarë mm. kuptimi? Po në përgjithësi, ne për shembull jemi nga një shoqatë që mbështesim iranianët të ardhur në Shqipëri, domethënë janë një organizatë në Durrës, të cilët mbahen peng atje, shfrytëzohen e gjitha me radhë dhe ne mundohemi që ato t'i riintegrojmë. Përderisa sot është dita e skllavërisë, menduam që të dalim dhe të bëjmë ca intervista të vogla këtu në shesh. Vetë shqiptarët nga natyra janë skllevër të lumtur. Është e bukur. Djali përshëndetje, si je? A mendoni që ekziston skllavëria në këtë vend? Skllavëria ekonomike po, kurse ajo figurative jo. Jo, Jo, po thoj, jemi në demokraci në Europë. e vërtet. Po. Faleminderit. Xhaxhi si je? Do ndalosh 2 minuta të lutem. Xhaxhi përshëndetje si je? Do të bëj një pyetje 2 minuta. A mendoni që ekziston skllavëria në këtë vend? Qysh? Ekziston skllavëria? Këtu skllavëria E, rrallë. e rrallë. Mund të jetë diku në për zona të thella. Aha. Aha, se aty, domethënë gruaja edhe vajzat s'ja s'ja u man me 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 hap gojën cërt. Do të thënë ti mendoj që ka skllavëri edhe në familje? Po në familje se ti këtu nuk s'kan çfarë me të bën ty se më ka policia. Po, është shteti. Edhe ti mos më bën dot gjë mu. E vërtet. Në, në familje është marifeti, aty është Aty ndodh me madh, ja. shfrytëzimi, Po, E vërtet. Faleminderit. po. Pleqërit mbar. Po, a për të bushtini për këtë punë? Jo, thjesht sot është sot është dita. Po. Dita e skllavërisë. Dhe për këtë arsye ne kemi dalë që të intervistojmë njerëzit në rrugë dhe t'i pyesim, a vërtet ekziston skllavëria në këtë vend? Për shembull, çka ka foni më shumë se unë që rri gjatë gjithë kohës në shesh, foni të çenë. E, po vetëm e, ekziston tash skllavëria, po edhe vetëm liberalizmi ka marrë Ka marrë erë, ka është e marrë vërtetë. shumë. Është e E i vërtetë. ka qelë gonxhet shumë. Është e Allah, me të forë një llaf ti ti s- që më më unë kam përvojë ti thon po je këtë. E opa, vishe brek shumë se janë ftohtë, Mm. ftohtë është, jo, jo du të dalë shumë. Po Dil pra. Okej, faleminderit. Pleqërit Me mbar. qa, me qa Jemi një organi je? jemi një shoqat për në ndihmë të iranianëve. Okej. Faleminderit. Ke kohë 2 minuta të lutem. Të lutem, të lutem. S'ka gjë nuk do dalësh në televizor se të, të zë ju. Ja, po filmon ai. A mendoni, ja, vër kapuç. Të lutem, A mendoni, a mendoni që ekziston skllavëria në këtë vend? U, pa fund. Vërtet? Pa fund. Thank you. Uh, faleminderit që na ndoqët, uh, do shihemi në Vox Pop të tjera. Bye bye.